Gjykata themelore në PEJ pritet që të shqiptoj masën e paraburgimit prej 30 ditësh ndaj 3 infermiereve, të cilat pak më parë pra kanë dalë para trupit të gjykues, kështu në seancën fillestare, pra fillimisht për të shqyrtuar masën e paraburgimit ndaj tyre, për të cilat prokuroria themelore e PEJ-s thotë se ka mjaftueshëm prova që të qëndrojnë edhe një muaj në paraburgim për arsye se njëra nga to pra dyshohet që ka ushtruar sulm ndaj një të moshuare në qendrën e të moshuarve pra në PEJ. Një tjetër dyshohet që e ka ndihmuar të njëjtën që ta kryej këtë vepër, derisa e treta dyshohet që ka fotografuar dhe ngjizuar pa leje. Pra janë këto tri veprat penale për të cilat dyshohen infermierët, ndaj të cilave sot u mbajt pra seanca fillestare. Fillimisht pra nisi gjithçka në rregull me prezencë goxha të madhe të policisë në korridoret, po dhe në hyrjen e sallës pra ku ishte caktuar për këtë seancë fillestare. E njëjta u ndërprej pas disa minutash. Kjo ishte në fakt kërkesë e avokatëve të tri infermierëve. Pra sipas informacioneve që ka siguruar televizioni, tri infermierët kërkuan nga avokatët fillimisht që seanca të shtyhet për gjysmë ore në mënyrë që të koordinoheshin dhe të komunikonin edhe më shumë me avokatët pasi kishin disa paqartësi. Kështu seanca u shtye për 30 minuta dhe rinisim dhe nga shqyrtimi që u bë aty pritet që gjyqtari të marrë një vendim për to. Në fakt, televizioni jon ka siguruar ekskluzivisht pamjet e tri infermiereve të eksasilën para gjykatës. Disa nga to pra shihet me fytyra të mërzitur ashtu, njëra prej tyre besa ka ende të veshur uniformen e infermierës, pasi e njëta dyshohet që është arrestuar pra në vendin e punës. Te vendi sa i punës, ish vendi theme më mirë, pasi të njëta të janë larguar nga puna me vendim të pronarit të qendrës për të moshuar në PEJ. Kemi qëndruar pothuaj se pjesën më të madhe të ditës, aty ka pasur shumë pak lëvizje të të moshuarve, ka pasur më shumë lëvizje të zyrtarve, shtetror, disa prej tyre inspektor, si që kemi marrë vesh ne, kanë ardhur në objekt për të kryer edhe inspektimet shtesë, shto atyre inspektimeve që janë kryer pra natën e mbrëmshme, kur edhe është publikuar videoja ku shihen infermierët të duke sulmuar të moshuarën, por përveç inspektorve në shtëpinë të moshuarve ka pasur edhe vizita të familjarëve. Disa prej tyre kanë thënë që familjarët janë në gjendje të mirë dhe që kanë vendosur që t'i lënë edhe mandej pra në këtë qendër për të moshuar. Por ne kemi komunikuar me një të moshuar në fakt që qëndron që disa muaj në këtë qendër. I njëjti ka thënë që akti që e kanë bërë infermierët, videon që e ka pa edhe ai, është i dënueshëm, por që nuk ka ankesa për infermierët e tjera pra në këtë qendër. A i thot që nuk ka dëgjuar ndonjëherë që infermierët kenë ushtruar dhundaj dikujt aty, apo nuk ka dëgjuar zhurma pak më parë pra, por thot që ndihet i sigurt në qendër dhe aty do të qëndroj. Do të vazhdoj qëndrimin pra. Me gjitha të një version tjetër, sa i përket këti të moshuari, ka dhe një burim i televizionit. Për disa një po qëndronim aty, kemi kuptuar që në fakt një person ka dëgjuar më par edhe britma dhe sjellje arrogante të infermierve ndaj personave të moshuar që janë pjesë e kësaj qendre. Burimi ka thënë televizionit se para disa jave, dikon 2-3 javë, ka dëgjuar një sjellje pra të keqe pikërisht e infermierës që është arrestuar dje ndaj të moshuarve të tjerë, por që ka menduar që mund të jetë zënë kë momentit, edhe pse e ka shqyrtuar mundësinë që ta therrasë policinë, e ka lënë në heshtje, por kur e ka parë videon që është publikuar dje ka vendosur që t'i drejtohet policisë dhe sipas të njëjtit në orët e mbrëmjes do të shkojë me patjetër në polici për të dhënë deklarimin e tij për atë që çfarë ka parë dhe çfarë ka dëgjuar para 2-3 javësh në këtë qendër. Por vjen të theksohet se ne gjatë qëndrimit të mbrëmshëm pra në këtë qendër e kemi pyetur menaxherin e kësaj qendre, po ashtu edhe pronarin, nëse ka pasur dyshime për këse ngjarje edhe më herët, me gjithë ato të dy të kanë mohuar që në qendrën e tyre mund të ketë pasur dhunë ose sjellje jo të mirë të infermierve ndaj pjesëtarve të kësaj qendre. Me gjithë ato, nga prokuroria në kanë thënë që po hetojnë edhe këtë pjesë, pra të njëjtit kanë autorizuar policinë që të merren kamerat e sigurisë në përgjithë qendrën, në mënyrë që të vërtetohet nëse ka pasur raste të tilla edhe më herët pas
se dyshimet e prokurorisë janë se ky nuk është rasti vetëm i dhunës dhe i sjelljes jo të mirë të infermierëve ndaj të moshuarve që gjenden në qendrën për të moshuar këtu në Pej. Këto janë pak a shumë informacionet ose përmbledhja ditës së sotme, një ditë pas publikimit të videos, nëse mund të themi që trazoi Kosovën, pasi që përmbante pamje të rënda dhe pikërisht për shkak të pamjeve të rënda dhe peshës së këtij rasti, për këtë rast janë angazhuar dy prokurorë të prokurorisë themelore të PIS, ata që po mbledhin të dhëna dhe fakte edhe mandej për këtë ngjarje që ka ndodhur në qendrën për të moshuar në Pej. Normalisht të dhënat e fundit që do t'i sillen prokurorët po dhe organet e tjera gjetëse nga ky institucion, ne do t'i sjellim për gjithë shikuesit në edicione tjera.